Mirë se ju gjej. Në gjithë këto vite të gjata është hera e parë që marr pjesë në një forum të Partisë Socialiste, dhe aq më shumë që marr fjalën në një forum të Partisë Socialiste. Përveç pjesëmarrjes në takimet e fillimit dhe të mbylljes së fushatave elektorale, ku jam gjendur në krah Edit, kam ruajtur me fanatizëm bindjen se koha, rruga, betejat, me të gjitha çfarë kanë brenda. Në vorbullin e jetës tuaj në këtë front, i përkasim vetëm dhe vetëm Partisë Socialiste. Ndërsa familjes së vogël, asaj të gruas dhe të burrit, nënës a babait, prindërve a fëmijës, i përket vetëm mbështetja e padukshme, por e patundshme, pa kushte, pa u lodhur dhe pa u dorëzuar. Mbështetje për njeriun e saj që pjesën më të madhe të jetës së tij e ka të lidhur pasdyshmërisht me familjen e madhe politike, por mbi gjithçka për kauzën të cilës ai është përkushtuar. Në dobi të Shqipërisë ku kemi lindur dhe ku kanë lindur e nesër do të lindin fëmijët tanë dhe fëmijët e fëmijëve tanë. Por befasisht e ndjeva të natyrshme dhe ftesën e papritur që më bë për të ardhur këtu e për të marrë fjalën në këtë ditë të grave, me gradë dhe për gradë me moton e bukur edhe një. Them befasisht sepse vimësisht të natyrshme kam ndier të kundërtën në refuzimin, për të shfaqur si protagoniste qoftë edhe në një moment, në çatinë e madhe të Partisë Socialiste, por edhe në dritat e skenës publike përgjithsisht. E gjithë pseja e pranimit të kësaj ftese pikërisht sot dhe pikërisht këtu, mbase do të dalë në rrjeshtat e fjalës time, por lejoni t'ju them se në sekond ky mu duk momenti i dur dhe vendi i duhur për të folur publikisht. Prandaj faleminderit kujt të shkojmë mendja për të ma bërë këtë ftesë dhe faleminderit gjithave ju që me mikpritjen tuaj, më thjesht më konfirmuat që bëra shumë mirë që e pranova pa mëdyshje. Faleminderit Lindita për prezantimin që aq bujarisht bëre dhe uroj që të kem një vlerë të shtuar në këtë aktivitet domethënës. Fjala ime që përzien brenda nënën, studiusen, aktivisten civile dhe shoqen e jetës kryetarit tuaj, shumë i dashur për pjesën më të madhe tuajën, po shpresoj për gjitha ju, nuk pretendon të jetë asgjë më shumë se sa një shprehje e dëshirës mirë për të ndarë publikisht me ju disa mendime të mia të modeste. Në vjeshtën e vitit 2005, Partia Socialiste zgjidhte kryetarin e saj të ri. Në atë kohë së bashku me kolegë të mi kishim filluar që të aplikonim modelin e ri të shkollave komunitare në një komunë në jug të vendit, diku në zonën e Gjirokastrës Përmetit. Kryetari asaj komune ishte delegat në atë kongres zgjedhor. Ishte ai kongresi i trazuar që në fund fare zgjodhi kryetar Edin. Pak muaj pasi Partia Socialiste doli në opozit. Në përfundim të kongresit, kryetari i komunës erdhi në zyrën tonë për të biseduar për aktivitetet që ne do zhvillonim në shkollën e komunës së tij. Në një moment dikush nga ne pyeti: "Si shkoi kongresi?" "Nuk e zgjodhëm ne kryetarin", tha, "ne delegatët, e zgjodhën fëmijët tanë." Na mbytën me mesazhe duke na thënë që zgjidhni ato të gjatin. Është moderna, i tha, dhe e ka shumë të lehtë komunikimin me ta. E mbylli kryetari me një buzëqeshje që sa të shtregonte dyshim tek i gjati, aq shtregonte edhe një lloj lehtësimi që kishte përmbushur dëshirën e fëmijëve të tij. E pra Edi erdi në krye të Partisë Socialiste si një thirrje e fëmijëve të atyre që mes plot vështirësish, pengesash të mëdha, sakrificash të jashtëzakonshme, rënieve dhe ngritjeve, i dhanë jo pak Shqipërisë të trazuar të 15 viteve të para pas daljes në rrugën e lirisë dhe demokracisë. E fëmijëve ishte në fakt edhe thirrja "E duam Shqipërinë si gjithë Europa", që mblodhi popullin e tërë në hapjen e asaj rruge 30 vite më parë. E fëmijëve mbetet sot e gjithë arsyeja themelore pse politika duhet të ekzistojë.
Pse partitë duhet të ndeshen në betejën e vizioneve dhe të ideve për të nesërmen? Pse vetë Partia Socialiste duhet kërkojë më shumë nga vetja e saj? Dhe pse ju, gratë dhe vajzat e kësaj familje të madhe, duhet këmbgulni në përpjekjen tuaj për të qenë gjysma më e mirë e kësaj partie? Ka ndodhur një ndryshim i madh, real dhe i pa imagjinueshëm deri jo shumë vite më parë, që personalisht më bën shumë mirë kur flas jashtë vendit për përfaqësimin gjinor në Shqipëri. Kjo me siguri është e pjesë e qëndësishme e arsyes që më bëri të vi këtu sot tek ju gratë që i përkisni partisë që ka meritën e padiskutueshme për këtë ndryshim dhe që keni barën e padiskutueshme për ta thelluar atë. Ta bëni atë një ndryshim që shtrihet poshtë pasi ka ndodhur lart. Sepse që ta themi deri në fund, kur një burr del në dritën e skenës publike, ai është një më shumë në gjininë të shumtëve. Ndërsa një grua në skenën publike e mbart si hijen e vet detyrimin për të bërë një zë dhe forcë tërheqëse më shumë e gjinisë së saj. Është vërtet krenari ta shohësh sot Shqipërinë të renditet në një nga 5 vendet e para në botë për pjesëmarrjen e grave në qeveri dhe po ashtu ta shohësh se në tabelën globale të suksesit, aksesi gruas në sferën publike, Shqipëria sot është në nga pozicionet më të mira krahasuar me çdo tabelë tjetër. Në këndvështrimin tim modest, kjo ngjitje me vlerë historike e gruas në lartësinë e vëmendjes së partive politike, Partisë Socialiste, është një vlerësim i admirueshëm jo thjesht i meritës individuale dhe kontributit individual. Është vlerësim sa i drejtë dhe kurajos, sa politik, aq dhe humanist, për përpjekjen dhe kontributin afatgjat të nënave, të mësueseve, të aktivisteve civile në betejën e vazhdueshme të tyre për zhvillim dhe për emancipim. Kjo përpjekje që vijon në format e veta të panumërta në çdo qelizë shoqërore të këtij vendi meriton plotësisht që rjeti i fuqizuar sot i grave dhe i vajzave në politikë të gjej forma dhe mënyra për t'i vënë ambicjet individuale dhe aksesin në jetën publike në dispozicion të familjeve të zakonshme ku nënat dhe bijat e tyre zhvillojnë betejën emancipuese dhe zhvilluese në kushte ende tejet vështira. Përpara një auditorit të tillë, jam shumë e tunduar për të rrokur çdo temë të përditshmes tonë. Por dua të qëndroj tek më e rëndësishmja brenda meje, që është ajo thirrja e fëmijëve, e cila kalon si e hon në tërë zinxhirin e viteve, duke u kaluar vit pas viti edhe tek fëmijët, grup moshat e fëmijëve tanë. Për mua ata, fëmijët tanë, janë shëmbulltyra e Europës që kemi brenda nesh. Detyrimi ynë që t'i trajtojmë ata si të tillë, jo vetëm kur flasim me ta apo për ta, por edhe kur flasim me njëri tjetrin apo me publikun, them se qëndron mbi të gjithë detyrimet e tjera. Me këtë të fundit kam parasysh dëmin e pallogaritshëm që i bëhet kësaj Europe të brisht brenda nesh, nga egërsia, vulgariteti, varfëria mjedisit ton publik të komunikimit. Europiani i vogël, që lind dhe rritet në familjet tona, ka nevojë për një përkujdesje të jashtëzakonshme që të zhvillohet mendje hapur dhe tolerant, dhe të ditë të identifikojë të përbashkëtat dhe të çmojë veçantat mes modeleve dhe kulturave të qytetërimëve. Përkatësia e tij në botën moderne mund të lihet si një gjë që rrjedh në listën e gjërave të tjera. Përpara tyre shtrihet një jetë që nuk ka të ngjarë thuajse fare me jetën që kemi patur ne në fëmijërinë tonë. Dhe na takon të gjithave të pyesim, por mbase juve ju takon të pyesni më shumë se sa kaq, që po edhe të ushtroni presion për të marrë përgjigjet e duhura në terrenin e jetësimit politikave publike. A bëhet vërtet gjithçka duhet që gjenerata jone e re, ajo e fëmijëve tanë, të jetë nesër mishërimi i përkatësisë europiane të Shqipërisë? A është kuptuar vërtet megjithëse se sfida e fëmijëve tanë nuk do të jenë të njëjta me sfidat që përballojmë ne? Dhe përjedhoi te kalimi i modelit ton është domosdoshmëri, por njëkohësisht një kërcënim i madh që vjen bashkë me të. Dhe pastaj a mjafton të pasurit e vetdijes së ndryshimit dhe vullneti për të përqafuar realitetin e ri, për t'ia dalë te kalimit pa rënë pre kërcënimit të humbjes së vlerave dhe të normave që brez pas brezi erdhën deri tek ne si guid morale e jetës tonë.
Le të marrim për një çast ndryshimin epokal që ka sjell në jetën e fëmijëve interneti dhe platformat e tij. Aktualisht, numri i përdoruesve të internetit në Shqipëri e ka kaluar mesataren botërore dhe rritet vimësisht. Këtë na e thon numrat, por numrat nuk na e thon se cila është jeta në internet e fëmijëve dhe siguria e tyre në të. Mosha e fëmijëve që fillojnë që të përdorin internetit vjen duke ulur. Këtë thon numrat, por ne nuk e dim se si mendja e një fëmije të vogël e interpreton dhe absorbon ushimin e ekranit pas një standard të garantuar sigurie në duart e tij. Prindrit janë ende rojet e pazëvendësueshme të fëmijëve nga kërcënimet e frikshme të internetit, por 30% e tyre nuk dinë të përdorin internetin dhe shumë të tjerë të mbingarkuar me problemet e një jete as pak të lehtë për ta, preferojnë t'ia lënë internetit të bëjnë rojen e fëmijëve. Një fëmijë përdorues i internetit në Shqipëri shpenzon mesatarisht 2.9 orë online në ditët e javës dhe 3.3 orë online në ditën e tij të pushimit. Shumica e fëmijëve e aksesojnë internetin nga ekranet e telefonave dhe kjo është kaq e lehtë dhe kaq atraktive, sa rrezikon që e vetmja mahall që do të njohin fëmijët mund të jetë mahalla e internetit. Të vetmit shok të tyre rrezikon të jenë miqt imagjinar digital. Heronjt më domethënës të jenë ata që nuk ekzistojnë. Dhe gjua e tyre numër 1 e komunikimit të jetë zhargoni i shkurtimeve dhe i shenjave në ekran. Kam përshtypjen se në këto kushte oferta tradicionale, e cila dhe ajo ka mangësitë e veta të mëdha, nuk mjafton. Shkolla, kopshte, çerdhe, kënde lojrash janë bërë shumë. Po jo vetëm duhen bërë shumë akoma, por edhe sikur të mbaronte nevoja për to, mendoj se prap jemi shumë të zbuluar në raport me sfidën që po flasim. Prandaj të dashura mikesha socialiste, ju lutem angazhoni me fuqinë e përfaqësimit tuaj në kuvend, në qeveri, këshilla bashkiak apo hapësira të tjera ndërvepruese ku zëri juaj dëgjohet për një ofertë të re për fëmijët e këtij vendi. Është e qartë pse duhet të kemi një teatr të operas dhe të baletit, një teatr të ri kombëtar, apo të tjera salla si teatri Art Turbina në të tjera zona të vendit, të gjitha këto me standarde europiane. Pa mund të jemi të qeta ne, nënat e këtij vendi, kur i vetmi teatr fëmijësh është ende teatri i kukullave, një hije ftohtë e atij që ishte kur Tirana ishte thuajse 5 fish më e vogël se sa Tirana e sotme. Ose pse dhe si ka mundësi që fal fondeve publike të mbijetoj një mega show televiziv në kohën e konkurrencës së lirë si festivali i këngës në radio, televizion, ndërkohë që më i madhi duhet të ishte një festival kombëtar dhe pse jo, mbar shqiptar i fëmijëve. I bukur shumë është stadiumi i ri kombëtar dhe bukur janë bërë dhe të gjithë stadiumet e tjera, që me siguri janë më pak se sa ato që i duhen Shqipërisë që ka nevojë për futbollin. Pa ma thot dot njeri, sepse Edi asnjëherë nuk më ka dhënë një argument bindës, pse nuk kemi sot në vend një sistem funksional të klasave sportive për fëmijët në shkolla. Më në fund dëgjova që kopshti zoologjik i Tiranës do të ndërtohet sipas standardeve europiane, të shpresojmë që këtë herë do të ndërtohet. Por pse mua nuk më duket e pamundur që të kemi kopshte të bukur, kafshësh të buta, edhe në zonat tjera të vendit ku fëmijët mund të kalojnë kohë dhe të mësojnë për to. Bukur është punuar për xhiruar rrjetin e shkollave, qendra komunitare, a nuk duhet i ofrojmë fëmijëve hapësira të reja takimesh mes shkollave përmes konkurseve që stimulojnë talentet e tyre? Ndarja e re territoriale shprehur si ide dhe nevojë qysh në fillim të vitit 2002 dhe e finalizuar në ligj më shumë se sa një dekadë më vonë, në thelb ka synuar krijimin e hapësirave për modele të avancuara të zhvillimit dhe të shërbimit përdej gardheve dhe sinoreve të vjetra. Vizioni për këto hapësira të reja duhet mundësoj që nevojat e fëmijëve për argëtim të mos mbyllen brenda një oferte minimaliste të lodrave në përlagje, apo mureve të qendrave tregtare, edhe këto të pakta në numër. Vetëm një vizion i tillë do të mund që lista e atraksioneve turistike të shkojë përtej trashëgimive kulturore, trashëgimisë historike,
detit dhe malit, ku fëmijët janë zgjatimi të rriturve, po jo arsyeja e parë pse të rriturit tërhiqen drejt këtyre atraksioneve. Dhe vetëm një vizion i tillë do t'i jepte argëtimit dhe edukimit artistik të fëmijëve një përkatësi institucionale. Në nëntorin e 105 të Bavarzisë, Zao kishte mbushur 3 vjeç. Në kopshtin e tij po përgatiteshim për të festuar ditën e pavarësisë. Në mbrëmje më vjen një mesazh nga mësuese Elda, që ishte dhe administratore e kopshtit së bashku me bashortin e saj, qytetar amerikan. Zao më ka surprizuar dhe më ka prekur sot, shkruante. Të nesërme në mëngjes po më priste dhe më tregoi. Dje po pyesim fëmijët se përse e duam Shqipërinë. Dhe kur radha i erdhi Zahos, ai u përgjigj shumë thjesht, se ajo është shtëpia jonë. Më kujtua vetja ime vijoj. Ika në Amerikë e vogël dhe pas shumë viteve u ktheva me David, të fejuarin tim, pasi babai ishte sëmur dhe ishte shtruar në spital. Ishte fillimi i viteve 2000. Dilnim në rrugë, kishte plera dhe gropa, më vinte turp nga i fejuari dhe i thoja, më vjen keq. Hipja në autobus, njerëzit shtyeshin, ktheja përsëri kokën nga ai dhe i thoja, më vjen keq. Shkoja në spital, kur asgjë nuk funksiononte ashtu siç duhej, përshpërisja, më vjen keq, hynim në shtëpi, iknin dritat dhe mua përsëri më vinte keq. Nuk e di sa herë më tha Elda, e kam përsëritur fjalën më vjen keq ato ditë. Ditën që u larguam, në momentin që do të fillonte fluturimi për të kaluar oqeanin, bashorti im, i fejuari im, nxori një letër dhe më tha: "Ke thënë kaq shumë herë më vjen keq gjatë këtyre ditëve. Të lutem, shkruaj 10 arsye pse ti e do vendin tënd." Në mbi 10 orët e mia të fluturimit, me vështirësi i bëra 10 arsye, po asnjëra prej tyre nuk ishte sa për 10. Ndaj u preka, kishte qenë aq e thjeshtë dhe aq domethënëse. Po, e dua Shqipërinë, sa ajo është shtëpia ime. Me një falënderim të madh që më dhat mundësinë të ndaj me ju dhe përmes jush me gjithë familjen tuaj të madhe socialiste. Këtë fjalë time dhe po ashtu duke ju falënderuar për vëmendjen që më dhat bujarisht, lejoni duke mbyllur duke thënë: "O e bëni ju gratë socialiste të kësaj kohe kaq të favorshme për grua në politikë, ato që politika duhet të bëj për një ofertë të re për fëmijët ose nuk e bën dot askush. O e bën Partia Socialiste sot këtë vend shtëpi të fëmijëve të gjithë shqiptarëve. Pa dallim krahine dhe kategorie sociale o askush tjetër s'ka për ta bërë dot për kush e di se sa kohë. Uroj ta bëni dhe të merrni bekimin e historisë të vetmes Europë që ne kemi brenda nesh, historisë të fëmijëve tanë. U bëft më e mira për ju, familjet tuaja, fëmijët e këtij vendi që është shtëpia e tyre. Faleminderit.